Është prezantuar projekti radhës i forumit të gruas në Elbasan me temë fuqizimi i grave viktima të dhunës në familje në qarkun e Elbasanit. Në këtë aktivitet ishte e pranishme zëvendës ministre e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Bardylka Kospiri. Në fjalën e saj, numri 2 Ministrisë së Mirëqenies Sociale u shpreh se ministria ka prioritet që brenda këtij viti të ngrej sistemin elektronik për të referuar të gjitha rastet e grave të dhunuara. Zbatimi i këtij projekti vjen në një linjë edhe me përmbushjen e një prej prioriteteve të ministrisë, si institucion përgjegjës për çështjet e barazisë gjinore dhe luftës kundër dhunës me bazë gjinore dhe dhunës në familje. Dhuna në familje ndaj grave është një problem i përhapur shoqëror që ndodh në të gjitha kulturat dhe shoqëritë në rang botëror. Edhe shoqëria shqiptare aktualisht po përjeton një periudhë në të cilën vjen të re një rritje e fenomenit të dhunës në familje. Fatkeqësisht, e cila nuk njeh kufi sipas moshës, gjinisë, përkatësisë etnike apo fetare, gjendjes ekonomike, paaftësisë ose gjeografisë, por që në shumicën e rasteve të raportuara janë gratë viktima të saj. Mekanizmi e bashkëndimit të punës për referimin e rasteve të dhunës në marrëdhëniet familjare tashmë është ngritur në 24 bashki të vendit. Jo në të gjithë bashkitë ky mekanizëm është funksional dhe Ministria po punon që ky mekanizëm të ngrihet edhe në bashkitë e tjera. Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë ka si prioritet të 300 ditëve vënien në funksion të sistemit kombëtar online të regjistrimit dhe monitorimit të rasteve të dhunës në familje. Në një periudhë më afatgjatë do të sigurojë funksionimin e një linje kombëtare për viktimat e dhunës në familje. Për këtë qëllim, gjatë periudhës janar-prill 2014, Ministria me mbështetjen e UNDP-s ka organizuar disa cikle trajnimesh të koordinatorëve vendor të regjistrimit të rasteve të dhunës në familje për përdorimin e sistemit online të regjistrimit të këtyre rasteve. Ndërsa nga ana e tij, kreu i bashkisë u shpreh se është i interesuar dhe përkushtuar që rastet e dhunës në familje të minimizohen në maksimum. Përpara jam sekretari i bashkisë dhe qytetari i Elbasanit, i cili jam i interesuar dhe i përkushtuar që rastet e dhunës në familje të minimizohen në maksimum, pse jo edhe të mos i kemi, por do të vi dhe ajo ditë mos i kemi, por njëkohësisht jam dhe sekretari i Komitetit Interdisiplinor kundër dhunës në familje në funksionin e detyrimit të ligjit të vendimit të Këshillit të Ministrave nr. 437 për ngritjen e mekanizmit të referimit dhe bashkëpunimit të punës kundër dhunës në familje, në cilin bëjnë pjesë të gjithë drejtuesit e institucioneve. Që prania pa mungesë, do të thonë, e kryeprokurorit, e drejtorit të policisë, sekretarit të gjykatës, e zyrës përmbarimore dhe kryetarëve të komunave të përfshirë në këtë komitet, tregon për seriozitetin dhe vlerësimin maksimal që i ka bërë jo vetëm Bashkia e Elbasanit, jo vetëm kryetarit të kësaj bashkisë, por drejtuesit e këtyre institucioneve, të cilët jo vetëm bashkëpunojnë, po janë ekzigjentë në kryerjen e detyrës, janë të pranishëm në të gjithë rastet dhe kanë një kontribut maksimal në frenimin e dhunës në familje, për të ardhur tek ajo që kemi sot ke fuqizimi i gruas në dhunës në familje. Unë do të thoja, jam informuar mbase mund ta kem gabim zoja Bardylka, që ne këtu kemi një OEQ tjetër vizion që është stres e rasteve, apo kam gabim, mos gaboj, dhe informohem të ditë që kjo do të transferohet nga Elbasani të shkojnë në Tiranë, sepse në Tiranë do të lidhen të gjithë. Është organizat me një eksperiencë shumë vjeçare dhe me vlera jo vetëm për qytetin e Elbasanit, por në rang kombëtar, dhe të kërkoja ndërhyrjen tuaj që mos ia hiqni Elbasanit, sepse mbase mund ta fuqizoni Elbasan, ma duhet ta shpresoni eksperiencën shumë pozitive për kësaj organizate, e cila i ka përgjigj jo vetëm rastes të dhunës në familje, për të gjitha rastet, por edhe tek fëmijëve në nevojë, cilën na u ka gjetur në mënyrë sistematike dhe pa asnjë lloj hezitimi, pavarësisht nga kushtet financiare pozitive apo negative që ato kanë. Elbasani është një ndër qarqet që ka pasur numër të konsiderueshëm të grave të dhunuara, ndërkohë nuk kanë munguar as rastet kur viktimë të dhunës janë bërë edhe burrat. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin edhe prefekti Arben Gamami, drejtori i policisë Neritan Albati, kryeprokurori Gentian Osmani, përfaqësues të pushtetit lokal e të tjerë.